madhe mirë se vini në Barber Shock, edhe këtë dille me mu Fesionikën në TV Dugazhini. Këtë dille është epizoda e fundit e sezonës 3, 3 muaj shkun shumë shpejt, unë jem knaqë, shpresoj edhe ju që jeni knaqë, mysafir të ndryshëm, po për fund e kom lonë ëmbëlsirën, e kom lonë me bo me dy njerëz kampionat basketbolit, shokt me, po sa jam bo kampion me Golden Eagle, ata janë Gzim Morina edhe Erioni, Erion Kastrati, Gzim. Erion, faleminderit që erdhët. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Edhe një herë urime titulli i kampionit. Faleminderit. Falëm në maspori, a u lodhët me neja, me... Maspori, pasi me anise kemi një kërkes, që besoj që si kampion atë kënë. Kërkes? E di që e kom pjesë e rivali tonë. Mo, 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 ka... Amor, nëse dërë me zhvillu emisionin, sëtë, do me dhonë nësë me veshë drejësën s'kojnë të tjerë. E pas kini outfit të fort, ama... A deshët këvarë katloki. Jam su njës me të po me outfit të fort, me ndrejës basketit më t'i s'kan po. Qërën e kom lutë për AO Vecin, edhe me yllin ka gjena ku në rival, po... Masë jo qasë i kërkese, edhe pak po më vjen në dhetë, më t'i një rajtë. Kështë që po shkojna... Gjithë, se për ndryshon edhe jëmë kun lejtori a Grëmberishës, Golden Eagle, pa ta lujt një animuj. E tash më në më vazhdu. Pa, najsa, a? Unë menej që kur ta shetë që të emision, kime menua dhe njëherë me këty basketit. A valoj, basketit s'pi këthejna se ka Gjamiri jam pej që e këm ljumë basketin. Rahati, ha? Po, go plus nuk pjo thëm e pi se garan manej bëhet problem. Kështë që vizh naj uja, naj birra, naj fem. Kallëzëm një djemë që shkallu të bau, ledhët në finali, kallëzëm anë i pak so fështirë ke mu bu kampion edhe so fështiro me përseri titullin e kampionit se e dina që me fitu njëherë është fështirë po me përserit për një me është pak ma fështirë. Kallëzëm një gëzëm asparit të. Pa e lëko, nuk kanë këgja fështirë se vetë sezona është e gjata, bëdin edhe ma suksese që kemë pas vitit kalum si klub, natyri që me një farë mënyre e mbo team to beat adin në Kosovë edhe kjo po, u pas si vjetë që pa e në që mundu me thonë ekipe tjera, ama gjithmonë është ashtu që kur t'lun me kampionin, se cili ka qef me mujtë kampionin. Edhe e kalë dhe më atë mire, ma. Normal, kështu që definitivisht ka qenë ma shtirë si vjetë me përsërit, do me thonë suksesin e vitit kalum, se sa vitin e kalum kërë bërë kampion. Erion? Valla, jena lodhë balë, kena posë shumë lojë të në sezonën, edhe me Adisin që dhe trener që gjithmonë në lypin e gjdo lojë, se cilën lojë sezonës s'kena... Të më thonë, s'kena posë mundësi me zgjedhë, sash pak... Pak më gata ojnë. Pak me lujtë, po, pak po pushaj, heq. Vish me dritën ndukët. Dritën si vjetë për në marë. Ama problemi është, na përshamu dhe nuk kemë po asertacion sa duhet gjatë të të zonit, edhe lojtë me dritën në dashë mi lujtë se cilë për neve 30 minutë. A e keni besu që keni më bo kampion? Po që... A din që jena konë me një, mëj me thonë që mas shkurtit, kur ke finalit i kupës edhe mas një liga unike, patëm shumë probleme me lëndime në te dy kompeticione, do me thonë, edhe normal që është pak një... Një zhgënjim, adin se si vjetë pretendimet kanë qenë me fitu edhe kupën edhe Ligën Unike. Krejt, no. Edhe ndoshta me një farë mënyrë ka pas një kohë ku ndoshta dyshon, adin, ama për njëma përkraja për njëzën klub edhe për qytetit Suarekës ka qenë aqe madhe sa që në kam bo me besu edhe në ashtë të kur në kemë besu, adin. E Gjebrail aso jo ka një motivim për me... Gjeps, atë janë kingët. Gjeps, atë janë. Gjeps, atë tanë sezonës kanë një nkanë mra pa neve. Edhe ka gja uko najtë se edhe Torcida dhe Gjebrail atë patën një gjutë për bashkë dhe mu që ditë, anë t'i vriti pak. Shumë korekt. Shumë najtë ka, dy qështë amën. Lojën e dytë ku shku Mitrovic. Unë nisëm me autobusën të orë. Sa të lojë që jepe një pika? Ja. A, në Suarek, kukum në ajo. Suarek, ato s'ta përmeni. Lojë në dytë Mitrovic. Skandorë. Ja, unë ato s'ta përmeni. E shka lojë në dytë? Lojë në dytë, unë nisëm me autobusën të orë, po hina në autostratë për Suarekës, u presh autobusën. Po nalë atë autobusën, këta kryesis për thiren, autobusën tjetër, me ardhme në marë. Vjen autobusën tjetër, po hypë 10 minuta, suvënushëm. U presh edhe aja? Po kjenëm atë 10 minuta,
U prishë edhe, metëm. Një orë metëm, për që ato ta një ushtu ajo loja e... A më gjithë loj kene lu shumë fërë, kështë që i shola ju prishën autobusat gjithë se... Më ka kalzuhen dritë për që të rostin autobusat, që ato me di... Edhe tani deshta me lidhë me këta tifozat e Mitrovicës, sala ke full nga kërë shku ma 2 ora ke 8 e gjys pa të mja njës loja. Edhe kena hi anë i mra, ka hymja mra pa, kena hi në salë dhe kej salë e në qumë kam, do arë të rukitje për në mes e kena prit, kështu që jenë konë shumë shumë ti për korekt. Mos kanë menu ata që po tut një me shku. Ja, shdi, o dhe që ka kanë menu, veç korekt jenë konë shumë. E ndriti asistenti ju, ma kalë dhe një fore që ta këshbo, ja këshbo e rionit, a kime lujt lojen tjetër, mas lojës që i ka ebë një pik. Edhe kjo ka bo poja, kështë bani se ka një im ledhën. Kalëzëm për një me rjenë sa fështirë me bounce back, se për një me nështë ashtë atë lujke lujt, do të për lujen tjetër e jepe kushën vendimtore dhe jepe njështë një pikë. Qak të ka shku në menje, që ajo pa usë edhe vetë jëmë kënë lojtore dhe di mas një lojët të keqe me në zespret më bëllu e tjetër me përmisu për lukin që e ke bu. Kam zëmë qa me nëjshë. Për që ato kur ka shumë lojë, është në shta ma fështirë është fizikisht, po të bjerë me harru ma shpejt këto lojët e kalune. Po për me nuk e kom pasë shumë se smutjëm ka qatë lojën. Që e kom lujtë se s'kom dashtë me lanë ekipën lëqë, po se kom lujt katastrofë. Po. Po, masa ne kom shku, infuzionë o do është me marrë edhe ashtu, kështu që... Ja unë këfija në pa. Në mandë për shamu që atë lojnë, nuk e kënë ditë asë një qorë smut, adin. A si ke të regu, a? Ja, se kom të regu se së më kishë nalë me lujtë. Na mas luës, adin ku e ka... Valo e ka bu furë, se zja ka dorështë. Ja, unë ka një infuzion, një me... U ka një lojtori 5. Edhe sorë Luke e kështë të ke dy ofë s'ka më shtru smut, jem po s'ka kallë dhej kush. Ja, ja, ja. Dhe shta thasht të aboj një flu game, po. Po, flu game. A, keni bu naj fëndë të të mojtë gëzime, ajo. Së me bonëm, hupëm, edhe lujta katastrofë, që shme bo. Gëzim, so u kun let me lujtë për një trener si Adisi, për një me e kene një kimi shumë të mirë në kip, edhe so e ka merit ataj që keni fituar. Unë kisha thonë që në fillim është shtirë, në fillim është shumë shtirë se duhet ku me guptu sistemin e ti të lojës, sa shumë kërkësë edhe duhet shumë më ka një fokusum në trening edhe më ka një fokusum detaj, adi nuk është si ata trenera që zona, më dhe të ripa. Edhe është pak shtirë, ama kur ta kap sistemin, të arrim me kuptu që ka i përdojnë për te, atëherë është shumë letë. Kështu që definitivisht është pjesë e madhe, është meritori i kryesorëve që për gjitha këtu sukseset që na i ke marrit. Vesh në sanë të keshë e ko të njeri ju, që ato këpucat e bordha, ja këra djekë. A i këne dhona erë në i sanë ajo. Stili është po se në. Stili në ko të vetë. A i të bordha, ti, ping, së në dimë. Keqë dhe. Ala i la morët në i premi. Paj, soja u dha palushin. Po besojmë që kena mi morë. Dhe ta që janë konë korekt, vërtet një pisanave që janë ka shtu me najt nylli është se janë konë maksimalisht korekt. Edhe ka pas në evonesa të këtu të vogël tash, mos i livdojmë shumë. Ama janë konë korekt, shu që presim mu konë allë kësa herë. Shumë nice. Erjan, a kështë lujtë për yllin e Suarekës, mos i shkonë gëzimi më të thirë edhe me pas ka Gjajaran? Valla, nuk e di, ka gjatë shtirë, se që kjo punë edhe që e kam gëzimin, atë e gëzimin e kena në Suarekë si princë është. Qka do të duhet, qka duhet, veq e thirëm gëzimin, gëzim qështu, për 5 minutat. Kjo edhe kupën sot e ja jep klubit, sërë me vetë. Këtë në ashti me hinë kofë me kupë, valloj. Jo, qimë si që më morëm në më shumë kupë, adin, se na përfitojmë. Po fitojmë, po flenë me kupë tani, adin, pi bjenë që është të manë. Ne jëmë të dyshu që, po dhe, po flenë me kupë që me fitu dhe vitin tjetër, a, qka jetë, qka jetë. Po në sukses me shi jetë vazhdojnë mujë. Na, të shumë, në koncert kështë të kalu mirë, shumë, ketë qyteti, ishtë dollë, alla i le shfarë ndjenje këtë, do më thonë, ka gja një farë parade, nice, shumë. Gjemë që shumë e veçanë, një me. Vitin e kalu më smujtëm për shkak pandemisë, s'kena mujtë kurgja. Kështu që, unë e mate në Sloveni nuk është shumë, nuk janë shtu ka shtë zjarët ata tifast e... Bohët si fest, po jo kështu shumë. Ata ka në vishë një ose me silë shtu do ploga. Trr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 r
ke për mirë. Shumë nice. A din që më bënë shumë për shtypje se për një me, unë menej që ylli që to ako si prime time ekipi, ndo me thonë zbesej që nështë të najherë mu ko me bu njështë si ekipi, kështë që jo për një me e meritoni në e farë statuje në Soharek. Gëzimin është aja boj. Gëzimin e ardhë për martujna, se ka me që zdo. Vishë një vahërës për rekord këtë gëzimin. Allah. Qyshukon në rinia ju e dina që dëtë bashkë, keni shku në Slovenije, keni najtë atje ka gjani kohë bashkë. Kalzomani, so ju ka bu, so ju ka kalit që ajo eksperiencë për me ardhë këto mas ne edhe për me deliver për qytetin tëne, manejer joni. Po, me joni faktikisht që jem njofë, po veç ko kem lujtë, do me thonë kunde njën tjetër pasë me shku në Slovenije dhe hop. Ka do shpati që kem shku bashkë. Edhe kemi jetu faktikisht bashkë 4 vitet e para. Edhe lirish me thonë që nëse nuk e kisha pas Erionin atë kohë, ishka në ashtë pak problem me najnë Sloveni, se në atë kohë ku kem shku na, sidomas në basketbol, nuk s'ka pas shqiptarë që kanë boksi karriera me lujtë jashtë, sidomas jo si fëmija, adena dhe ka një diqka e re për neve, për familje tona, për rejten, adena dhe definitivisht në ka një mu kjo që e në konë bashkë, se edhe prin tonë e njojnë një tjetërin edhe nice. Adin u konë bashkë kemi shku, dhe më thonë, me babin edhe Rioni me babin e vetë. Edhe e në konë dimet shumë e madhe për një tjetërin, se është pak shtirë, adin ndrimi i vendit, i kulturës, nuk e din gjuhën, apo këptën shoqnisë. Sa të jeni mësu me pagu se cili për vetëm do këtë. Do se në kena morë për bashkë Sloven si jena boha nga. Ja, letrat i kene, ja, letrat i kene. Kësem të ke lujtë edhe për komtarët Slovenisë. Po. U pa të grumbullu. Jam kom pjesë unë i zeqave edhe një kohë shkurt senjarë, do me thonë. Dhe debutimin Slovenia kam kundër Kosovës. Deshën e parë zhjetarën Kosovës në histori. Qfar emocione ke posë? Kukova kërë. Luna, por ka qenë Ljubljan. Ka qenë Ljubljan. A poni me dhe Ljubljan. Me Kosovën, pas e Ljubljan dyqë të... A pa të i me Ljubljan? A din qysh, Kokoshko Vukon, ajo është, do me thonë, patuar për NBA, u patë bo trener, dhe ajo është shumë atë sistemin e NBA. A din që janë first unit, second unit. Po. Edhe tani këta tjerë, ta din. Te e kom të gjopë të tani. Edhe, adin, janë konë, du me thonë. Ajës të ekipi Sloven atë ku konë, u shpallën a kampion të Evropës, pi që aty në kualifikimeve, adin, edhe, ta shme thonë që kom lujtë Slovenia dhe jumë konë, adin, aty dikush jo, po jumë konë pjesë e repsacionit, edhe, po, kundër lojve të Kosovës, më thonë drejtë më ka pas pyjtë treneri, adin, apo dëna jo, edhe, këmë gurru pak, a më thaj e këshër, adin, kur do që ki shancen me bodi që kam basketbol, adin, me lujt një loja është mirë, adin, në atë kuptimin që kur nuk e din kërë është loja jo të fundit, adin, edhe ki shancen që ta është me reprezentu Slovenin, edhe për ty nuk është sani i vogël, po edhe për shtetin ta nuk është sani i vogël, edhe faktikisht ka pas drejt, adin, shu që po, në te dy lojt, jam kom pjesë, po nuk jam vëllon asë një kosh Kosovës, një e vana gjumë jo. Të jem dy pike të e bërë Shqipurë. Erion, kam zëmë tash bëj perspektivës tone me gëzimin që kënë eksperienca. Po, që ashtu që është ta edhe gëzimi, për në me, na kena shkush si shumë të ri edhe me një shtetë si Slovenia shumë shtetë okej, po për Shqiptarët pak, adin e kanë një farë mendimi që dhe i sa të pranojnë në shoqëni, pak janë ma të rezervuma. Kështë që për një me o konë pështirë edhe kjo shkolla balkanike e basketbolit është shumë e egrë është. Ata alo të gjujnë me top në kry, edhe të shojnë me nonë. Të shojnë, gjujnë me top, qesin pistervitjeve, kësi metoda. Alo i praktikojnë ata. Kështë që ka pas shumë kësi raste, ta manë punë, ta shi mu pas konë vetë, se di. Edhe pëse unë e tje kena pos një trener si ata, karabegin, mu ma peke, ma peke. Mo se driblo topin që si je murë, si ke shkën zhveshtore. Të një mërshaj, sot e të të kohë. A mo për një me, bashkë përdu me për me, pak Karen, se për një me është një ndër trenerat matë mirë që ka Kosova, dhe sa ka merita i për karjerën tone. Definitiv, unë e pare se më shku në Olimpi, me karabegon pata punu, individualisht. Edhe më ka një mu shumë një farë si bazë, si fillim, më ka dhonë Karabegu dhe tani veç kemi ndërtu pisa. Për një me është
Qështë në syshme thonë, old school. Old school. Si që ta trenirat e Jugoslavisë që ishë Jugoslavisë. A si që të morën 45 minuta, a vishë ta bënë, vishë bënja tupit që shtë. Qashtë të bënë, qashtë të bënë. Në të të dira. A morën me nëjshë që për një me që kjo konë një metod pak më mirë, që kërë pishaj qëtash në Instagram do metod, anë NBA që pikan me shumë e teknologi, dishur nuk peko, atë shmejke në vetë. Shka po di. A në ashtë anash jena... Pështirë mu boj me që... Një fa metodologjie që për me mësu një element duhet shumë për sëritje dhe që sa i kushtojnë anësia. Din që po tuti një element e bën në ashtë ton, ton stërvitje. Oh. Po din edhe me ndoj që kjo është metoda si me thonë ma e ullë. Sa din, se këto që po tuti për një me, kidok si trenera, private coaches, sa din pushkën 15 elemente, treja i ban për një trening, ashtu nuk mundesh me mësu asë njënë. A se ushtrimi step back në rkum, rolling, po, step back shut, a dhe ku keme po vlashko këto. Sa u konë fështirë mu këthi në Kosovë, da i keni Europi shmën? Po, a din, fështirë... Kem guru pak, a po din, si dhe mos onë, onë shambull e më konë një gjusën sezonin për shtim. Po. Edhe normal tash, niveli ligës, a din, ka dalu edhe pak kem guru në fillim. Po, një me kërna kanë kontaktu njës të yllit, janë konë shumë serios, a din. Edhe faktikisht e Rioni ka pas në nëshku në fillim, unë kujtojt ku më ka pas ti rejt, qështu qështu, po më thirin, a din, qka po me nënë të qua puna, qka që, a din, a mi apin parë, dhe po pëtën. Pytja kërësore në Kosovë. A din, se tash pun e kemë qëto edhe, unë i pa ta thonë që pi eksperiencëve të mija dhe qka di unë për klubin, mene që kanë më konë korekt. Edhe porës të jepën, bile Golden Eagle atë jepën. Po, bile Golden Eagle për ton jetën. Që që pa kena ngurrua, ma nuk e di unë për veti nuk i bi pishmoni që thojnë se një me kena kalu shumë mirë dhe i tash. Edhe lërë është më me thonë që nivelli Ligës Kosovës në 2-3 sezonët e fundit u rrit bajegi. Tash me krahasu me rajonin, a den me një Spanjë ose ku ta dionin, nuk mujna mu krahasu me rajonin, menoj që Malzi, Sloveni, Kroaci, një me jem në hap me ta, po. Me thonë. Apo vazhdojnë vitin tjetër me yllën në gëzëm? Paj, mu kontrata më ka skadu, kem pas disa biseda me këtat klubit, po kur gjoj rezultare, kem lonë mas përfundimit sezonës. Mene që kena bo pun të mirë këtë, do me thonë, sezonë e gjysëm edhe i shkon mirë me mujtë me majtë një farbërthome të ekipit që ka kemë, që ka u reflektu edhe këtë sezonë pi vitit kalum. Edhe mene që gjithë kemë interes me vazhdu, po tash ku t'ja nisim bisedimeve, aty kur nuk i di e të din. Për 5 euro. Për 5 euro bashkë nuk e këshyrim, ama... 5 bashkë euro, 7 bashkë. Për një atë asrem. Erjan të? Valla, s'po di shka me thonë, që ashtë të sikzimi adhone, tash sezona njerë u kryu, një men nuk, për momentin nuk jena të, dikon ne kena të në tru këtë gajle, po njëherë për njëherë jena të dashtë dhe shmeshiru pak, po pak me pushu, edhe tani të akshyrim. Kisha dosë, adhone kisha pasë shumë qef me vazhdu edhe njëherë nëse rrinë krejt që kjo ekipa qësh jemi, për në me jena konë shumë pavartë. Edhe Erjoni peqeord në Kosovë bu pak ma i egrë, në të u konë shumë i butë si leqarë kështë. Ta është ja ka një të pak i ka dole i kici. Që shumë njëve që kërë e jepesh atë treshën e fundit? Êshtë Andra është dhe lejtari, titull me kry lujen. Që shumë njëve? Qëtë këna bo 3-2-1, ka në stërviti ala bojna, që i gjiste. A flejtë është atë natë ajo? Shumë vështirë, po edhe gëzimi për pasin është... Fort e ka këthy, sotë? Shumë e ka këthy, shumë fort e ka këthy. Se në streetball, tap. Shumë lojtar, adin, shumë lojtar se këshin thikë. Jo, tashe që kështë unë e përdu me kry, po... Abdin, unë e bona fintën, ja pasova gëzimit, drilloni këcej, ja pasova gëzimit, tashe kjo ka mujtë me njerë me marrë dhe me sulmu kë. Po, e po që unë e u lirova, ma dha to... Unë menej, për një si kryesorin shashi e thill këtë lojën të jo. Definitivisht. Edhe t'i shkona është anaj farë asë tipi që ka qef mu bu hero, o, ja kesh fut vetë shëtë, se jëndë shqiptor që jam fut. Po, dhe që ta po tala. Po, kë ka ditë vlogur dhëtë me kry lojën, a vetën. Edhe ma nej, gëzem, kaldo ma të i perspektivën tonë. A e po të nej menim të shëtëj vetë buna heroa. Paj, tash me tërgu drejten, unë jam një pi aty në lojtarve që me këty që dhojnë dhe në mojën tabeles nuk mëjë, apo po pëtën?
edhe se cili lojtar në mali ka të veçorit e veta, ama mu gjithmonë, prej si akom njës basketbolit, të më kam pëlqy qëto sana, adin më kam pëlqy për shama low post moves, adin edhe më kam pëlqy pasat, si dhe mas Hakim Olajuwon, më kam pëlqy fillim si lojtar mënyra që shaj ka luj, që shka pasu, adin. Edhe që shta ma herë, gjdo sen që pënën, sa ma shumë për sërici që të banë diçka, që ato edhe për vetësën, adin, adon me qëto sene që me thonë ju marë edhe, jenë të me një pik ku mënosh me po lojën një ha për para, apo këpëtën? Ta shka një herë, me nërë me thonë, adin, amo, zakonisht, adin, kalon mirë, edhe unë e pashë që tha këtë që drilloni këtë dhe këja është balancit edhe prita, Adin, tash me Erionin në karo me lujt shumë bashkë, po kuptën edhe. Ja, me një lojtar tjetër është nashta pak problem, dhe sa ta kryon ata fresin që veç me një shikim mund është me kuptu një tjetër, adin. Edhe në fond do që shosh mas mirë të adin, edhe edhe fitë edhe që. Pjesa tjetër ke historia. Për vest is history, po. Nice, shumë, une për një me pjore edhe njëherë që keni fitu, amo para se me shku me lojën e DJ Enonit, për ndrysh e kena dhe DJ Enonin këtu, Meridiani fatkeqësisht nuk ka mujt me ardhë se pat me dolë me femën, në thabën me dolë, thash delbe, thash delbe. Kështu që mirë që ka këtë qëllë, se sot s'mojtë më ju qëtë. Po du mja u bunja 5 pyetje për fund. Dëtë mundi mu përgjithë. Kush vënohet mas shumë të në trening të jo? Uff. Zvënohem se... Po tam... Aha, tash që jela ka qenë. Jo, jo, kështu ke këtë gjë. Ah, okay. Po mënohet me mëshe, po. Jo, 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 kisha bineve dyve. Ja, këtë këtë gjë. Na kanë asia atje në Sloveni, na kanë dhënë. Ushtri po po. Disor po. Zvono. E pe lojtor vetë. Na kemi lojtor shumë shumë tip interesant. Se zakonisht lojtor që rrin mas gjatë në trening apo kupton ata janë port. Apo din. E na kemi për shkakun të Musken, që trenerja ka lënë jamën specialat, apo kupton, është Special Forces, a një mehë Special Forces. Mushka është lojtari që mas shumë t'i vënohet në trening, që mas shpesht t'i vënohet në trening, edhe është lojtari që mas shumë t'i ushtrën. Apo kuptën? Më dhona i vënohet, për rëndë mas shumë t'i. E sa e kompenzën tani, adin. Flan, shumë. Shtu që është ta flan. Ka qef me Luka pa Call of Duty, dhe i mbonë të hera. Hershme të përgjë. Vesh një mas figure është këtë mësikë. Sigurë është. Ona e kur lyksha ona vetë këndër Prishtinë, sa tërë thështë, a i shola së më rrë të mësikë. Ka rrë plasterë. Kur mbruj këtë dardohë, nisa e s'ko që me lytë mbrujtë, a vetën? O, a dorësën të me dhërë. Lëtarëve ma të mirë ligë mbrojtë, a po pëtën, tani edhe në sërën, këtë bedim që ka bojnë. Pytja e Ravës. Kush i këshyrë statistikat me njerë mas lojës? Në telefon. Kete këna posë një qasë i bësh lejtore. Këto e shumë në Amerikanit. Kush i këshyrë? Po diva dhe man me thonë, na për një me, moj me thonë lirisht që si ekip, ta shë në karo me ndru, moti, me ndru shumë ekipa, po këtën, ama si si vjetë që këna posë, kemi njëni me tjetërn edhe që këna lujtë për njëni tjetërn edhe që që jem gëzu kur ka bo diçka dikush tjetër mirë. Edhe që nuk nga ka interesu për kjo punë. E kiftyra që i kjurë statistikat. Pasha zonë. Kusë në qyurë. Ka një harë. Valoj këzimi i kështë. Hajde, pelom që i këzimi. Do rajt, ashtë në sa turnover se kena pas me si ekip? Po, a ke që i rrena grezora. Jo, vishë po më interesëm sa tu pa i kena hup. Ose, sa piki ka dhonë filoni. E ku pas një bashkëlejtore, s'pe përmeni as ku as shka, pasha zuhë, dhe me thonë, ej, a hup shumë a fitoj, shumë vishë në telefon, edhe basketbolli pikam në të një atë me këshirë që ka ndodhë. Okej, cili për juve në zemë femë në masë shumë, dishtë atë? Ashtë e pa diskutur. Këmë një ishe e rritrend, kjo. Që të kupë. Një ha më banë reklamë, aty këshë single për nusa në këmë, ta që aty e këna që krejt burë. Ma boj, të dinë vojzat në misjen që i e zogilirë. Kampion, djoli madhi, god 2 metra. Unë jam single, a kuptan. Letrat të Slovenis. Kishë pas kuptim e rioni, a më kuptan kura i ka. A më thonë që a i e martume. E ka hove, kjo është shtu burë, me letra jo, a më kuptan. Është qështë e kove. Qështë e kove, okej. Cile është ma cicija për juve? Jo juve po krejt ekipës, do më. Kër për një kove për që... Valon Buljaku. A po? Nësa është e këshirë, Valon Buljaku. Gjarë për në kashtu. Po, në zonë. Në gjemë. Në gjemë me sigurën, se ka fshën. A i të shkon me ata kaubojat kishë dejkë më të. Në qenë zërën altin, ato. Okej. Cilë o ma baksuzi që ndodhin sene që... Të papretëshme kështë gjithë. Që
Qëtër kësë ahonë që jam une? Nashta. A je baksës dhe ma? A jo që jam baksës dhe ma dhe që shumë gjojnë të. Ne, se ahonë ka një anë në mëjë. E lypë të pak, e lypë. A ta ka zë e rasin e Kroacis? Në pomë benzinë e zë e tipi. Po ka të e rapote. Edhe ishëm të arpi Slovenisë ku po shem dimrit. Edhe një me anisi me rrë shumë borë. Një 2 orë vëzitëm, te për ka danë, 120 km në orë. Si dullim për qësaj borës, në pompën e partë benzinës për nëllë, më të shumë për vrej për largë që njoni me do pare ndorë, tu adin më ato që përna ishin te arka. Edhe po ofronë, adin më mërë menja që është shqiptarë. Adin edhe për shëndetje, vla që këta maski që të ofronë nga me mi thyjë, ashtu kështu, a budin. Thash, jo, adin më të thyjë. Nuk kam, fakt se nuk kisha 50 euro, a i kishke 100 frank. Edhe i kisha do kuna, adin tash mja morë 100 frank për që ato për 50 euro i bige mi marrë ma shumë, pe tham qëta, shbëti jabë adin paret, që numër e telefonit, kër vjen Kosovë, thash, thirëm adin ma mija. Edhe okej, po vim në Kosovë, 2-3 ditë për që po lajmërohet, pishkrovi. O, vla qko, adin falë ku marru vlov, jo ka fe jo, te pe din më safira, ne i me. Ja, si po, avullu, avullu. Ja, 2-3 hajë, shtu ma kalu lojën, arë për të burë, hava, vishola. Kërë ka kalzu di alo, shka zha. Dolin, që si sa në ka një harë. Okej. Për fund, e kena një loj pej DJ Anonit. Jënë, onë zakonisht e shtyna me një mësafer që vjenë, po me qënë se jene ju dë, onë e ka me konë njëri. Qaj që hup prej uve dëve, kështë ko mja prej pak flok tjetërit. Do me thonë, kështë që... Na me zhjetë ku mëna prej... Po, po, bërë, bërë. Do me thonë... DJ Anon, mirë të thile, a? Do me hup këtë lojë. Do me thonë, pëtëni... Anon e lëshon 5 bita, një ka një. Po? Kuj kur të lëshon një... Po mëna ja jenë shqiptare... E, këtu... I këmë përzirë, jo, anglisht janë. Nuk janë shumë të shtira, jo më nuk pak... Menagjere apo të mërtet, gëzime? Jo, më shfarë. Jo, li mirë, a? Okej. Do me thonë qaj që e gjenë kongë një parë. Sko me në thimë, ndash emnin e artiste, ndash kongës, qaj e fiton një pikë. Do me thonë, 5 jënë krejtë. Kështë që... Kojmë kujdes me shtozë. Pilluj që të. Kështë që, a i në godje nën? Po. Let jo! Se ta apo i qështu petën te? A petën e? Ma let. Ashtë e lejët ashtë. O vlashko këta s'kan vakt me këngu muzik, ta ushtrojnë pas herë ditë. Gojna, gojna, me qëta është rasisht. Që cila është i kjo? Jack Harlow. Jack Harlow. A, Jack Harlow e di Dua Lipa. Okej, kjo të zerro, me jetë shkojnë me tjetër. Ne, se të zerro. Trash me vonë, po ajtë. E ne për të të zhejnë me muzikë. Në regi. A me vazhë dufes? Hajde, shkojnë. Shkojnë, bledjo! Eminem. Okej. Erioni e thaj parë, kështu që një zerro. Gëze ma i shpejt, bla. E dina ma që lojën edhe te ekit pak si t'ka dash me frejtë. Këtu dush. Okay, I'm not afraid. 8 mile. Hajde shkojna. We are gonna rock you. We will rock you. We will rock you. Exhibit. Yeah. Rihanna. Po, nice. Shine bright like a diamond, ha? Dynjo, do me thonë... Qëka e fundit, ha? Qëfse barazohen... Po besoj që Erioni pe kryjnë edhe 100-3-1, vlashko, po më vjenë shumë keqë. 3-1 e kryjnë në finalën, 3-1 po të kryjnë ty. Edhe kontrolët me Goldenin edhe plus 3 vjetë, edhe shkumë, papo. Hajde. Hajde, shkumë. Tupac. Falënderit DJ Anon. Erion 3-1 dhe këtu fitove. 3-1. Urna. Ja, a më dësh më nei mi kop me kallzu. Me kallzu, do të thonë me kallzu në kamerë.
Brit, Brit, Brit. Aaaa! Po të bujnë asë net, pa. Ja, të bujnë asë. Kumër e bja morë. Ja, unë e kësha thonë qëtë. Që unë pëti mojtë. Ja, man. Toa kam broj që se përbërru që njerë. Ha, se qatë. Qëtë më ujtë. Op, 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 op. Muslivrit. Muslivrit se shkon krytë, zlashko. Okej, do më thonë, flok të gzimorinës live. Flok të gzimorinës. One, para se me përmbyllë emisionin, se për një me është epizoda fundit, këto janë drejtat e 3x3 Prishtinës këti edicioni, ja u kom zgjedhë në gjyrat vetë, er janë i Prishtinës, Bardh e Kaltër, Golden, Gzim, këto keni dhurot, prej meje, jeni të parë që e keni ndorë, Streetballi si vjetë mojët me 16-17 korek, në sheshën, sa erë pa e zetë, kështë që që që... Kështë ka me ushtru vire, s'ko që më më zonë kjo në drejtë. Po ka në slim fit. Kjo është si pak si boost për... Shumë të mira. Për mu dëpsu pak. Falënderit Arjan. Shpresoj që ju pëlqyjnë edhe ju kësha pas qef mi ju pas në Streetball. Edhe faleminderit edhe njëherë që erdhët. E di që me njëherë të nesër më në keni munis. Kështu që ju këm gutë pak. Falënderit edhe njëherë. Zem, falënderit. Se maru më falënderit, falënderit. E nën. Kisi, falënderit. Kjo ke epizoda a fundit me mu Fesionikun në Border Shock, unë e për një me, po du mi falenderu me Safer që kanë sët me mu, po du mi falenderu edhe DJ Enonin, kreta ata që nga kanë përkro, kreta ata që nga kanë shiku, shumë shpejt kena mu po apet, sezona 4 ka me ardhë, kështë që shijemi shumë shpejt.